përshkallzohet kriza politike mes Francës dhe Britanis, pasi 27 emigrant humbën jetën në brigjet e urave franceze. Ministri Brënqën Francez, Gérald Darman, ka anulluar bisedimet me homologen britanike, Priti Patel, pasi krye ministri britanik, Boris Johnson i ka bërë thirje Francës, që të kthej emigrantët të cilët kanë kaluar kanalin anglez. Darmanin ka thënë se Franca është gënyrën nga letra dhe se publikimi i saje ka përkesuar situatën, Fundose e barkës prej gome të mërkurën ka registruar incidentin me numrin më të math të viktimave në Kanarin Anglez, duke përfshirë 17 bura, 7 gra, njëra prej tyre 7 zën dhe 3 fëmi. Kryeministri Johnson ka thënë në letër se një marveshje me Fransën për të marë migrantot që e kanë kaluar kanalin për mes kësaj rrugët të rezikshme, do të, të kishtë e ndikim të menjëherëshëm, si pas të dhënave të autoriteteve franceze, 31.500 persona kanë tentuar të kalojnë kanalin drejt Britanisë prej fillimit të vitit dhe 7.800 persona janë shpëtuar në det. Si pas autoriteteve britanike, më shumë se 25.000 persona kanë arritur i legalisht këtë vit në Britani, shifër tri her më e lartë e sa në vitin 2020.